ti nga kuzhina Lirit. Sot kam vendosur me dëmë juve edhe një ide fenomenale që ta kemi parasysh gjitha motrat. Gjitha kemi qef ose na pëlqen me ardh aroma e mirë, sikurse të rrobat, sikurse në banesë, sikurse gjithkund. Normal, aroma e mirë. Kjo është një ide se si ti kemi gjithmonë rrobat me aromë të mirë në regal brenda. Pa përdorë lënër ose parfum tjetër, krejt që ka na nevojitin, janë. Sapun qëfar do lojë me aromë të mirë, pra, e të zgedhë një qëfar e doni, si dhe moskat e koronës që na u kanë gërdit, na kanë hek, tashti nuk po na vynë shumë, po i kemi shumë që na kanë betë, kujtim. Kështu që i përdorim tashti për këtë ide shumë të mirë, si ta kemi pra aromën e mirë në fjoka, në regal shembul, të qëropat, të të mbrendshmet, ta vjerim pra në regal tek kompletet, këmishat, ose ku i kemi pra rrobat e palura. Gjithkun pra që të vjen aroma e mirë edhe që ndron aroma shumë gjatë. Tash fillojna me përgaditjen. Qelim këtë sapon. E ka aromën shumë të mirë. E morrim thiken, edhe e prejna sapunin me thik, si kurse mishin e dënerit. Më të vërtet, shumë gjatë që ndron aroma e mirë, tek rrobat, ose tek qëropat, ku i kemi të palume, si shtash edhe me parë, pa përdorë lënër. E shef një vetë, binde një vetë, nuk kam nërvoj një thonë 100 herë. Unë i bëj për veti këto, por kam qef, mindo edhe me juve. Pse jo, një ide shumë thjesht, një ide shumë e mirë, që ja vlen të aprovojnë gjitha botrat. Tashti i prejna sopat e sapunit në tjetërën anë, kështu. Aroma shumë e mirë i vjen që ty në sapunave, me të vërtet i blenin në Lidl, shumë jenë të mirë, si kurse parfume. Ashtë i kemi ndokështë të coba dhvogla sapunin. I e morim mosken, si që është moska kështu, i morim gërshant edhe prejna kështu me gërshant këtë pjesën. Ja largojna edhe e shikoni se si hapët moska. Ta mën, s'kini nërvoj me bleja su qese hish, kur nëse keni moska, vetëm ja largoni pro këtë pjesën këtu, i merrni tashti edhe sapunin, e fusni brenda, prap këtë pjesën që ja kemi largu, e mbyllni këtu nalt, e lidhni pro, edhe s'kemi nërvoj me hargju me ble aso qese që janë në DM ose e shikoni kështu si që janë. Ose mundeni mi vjerë pra në varse, ose mundeni kështu tek fjokat, vetëm e qitë kështu në fjoka, si të doni jo. Aroma është e mrekullueshme. Kështu me radhë pra i mbushim moskat me sapun të grimcuar. Një super ide për gjitha neve loqkave. E shikoni. E mbushim prap me sapun. Prap e mbyllim me këtë pjesën tjetër, e lidhim, si kurse toj prap.
edhe aroma e mirë në tanë në omët. E shikoni, me të vërtet ja vlen ta provoni kështu. Pra të mori moskën e tretë, e kështu deri në fund pro shkujna. Me mbushjen e moskave, bolli kemi mbajt bashkë kryt në dhem, gjithve për këty në moska, o kështu, basi na ka njët pro kujtim, pi përdorim të ashti. E lidhim të ashti prap, këtë tujin tjetër, edhe deri në fund i mbushim moskat me sapon. Edhe moskën e fundit e prejna me këshon, sa na nevojiten moska, ashtu i mbushim pra. Tashti, dikush është familje ma e modhe, ka ma shumë rruba, ma shumë regola, shembol, fmi ma shumë, bën dy sapuna, tre sapuna, krejt, në varet, prej juve sa ju dëni, me i mbush kështu. Qështë dhe shtatë fundit, e lidhim edhe moskën e fundit, edhe kështu duken moska tona të dashura që na kanë mbetë këto për kujtim. Tashti i vjerni pra ose në vorse, në për regola, ose i leni si shtash me por në për fjuka. Kështu të mbushura, e shifni vetë edhe bindeni vetë për aromen e mirë, sepse këtu është kjo pjesa si kurse mrejë hull, aroma është fantastike. Pa hargjimet mdoja, edhe aromen e kënit mrekullushme. Kjo ishte një ide që desha të ndoj me juve, e cila na nevojitet se cilave prej motrave. Ju përshëndes për zemërsisht, nëse e provoni, bindën i vetë. Faleminderit për përkrahen që ma bëni, diri në idin e radhës, nga kuzhina njëri të themë, miru pafshim!